Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar besimtar musliman, të dashur qytetar, sot jemi në ditën e fundit të një muaji adhurimi, mëshire, faljeje e solidariteti. Nesër kemi festën e Fitër Bajramit. Kam nderin dhe kënaqësinë t'ju përcjell urimet më të sinqerta me rastin e kësaj feste të bukur. Ramazani ishte një udhtim shpirtëror i përkushtimit, sakrificës dhe afrimit me Zotin. Përmes agjërimit, lutjeve dhe veprave të mira ne forcuam besimin ton dhe ndjenjën e solidaritetit me njëri tjetrin. Fitër Bajrami është festa që na kujton vlerat më të larta njerëzore, mëshirën, dashurinë, faljen dhe ndihmën ndaj atyre që kanë nevojë. Le të jetë kjo ditë një moment gëzimi, bashkimi dhe mirësie për çdo familje shqiptare. Në emër të komunitetit musliman të Shqipërisë, ju uroj nga zemra gëzuar Fitër Bajramin. Zoti e pranoft agjërimin dhe lutjet tuaja dhe ju dhënë paqe, shëndet dhe begati